Jemi në studio, nisim komunikimin së bashku pas hapësirës publicitare për temën e ditës. Flasim pak për shkollat, universitetet janë tjetër gjë, po për ciklin pra para universitar, që nga shkolla fillore e deri në gjimnaz. A duhet të hapen shkollat në shtatorë, në situatën e pandemisë që jemi, në idenë që umbyllën thore se që në primojt mars, me mësimin online, funksionoj, nuk funksionoj, ja duhet shkojnë zënësit fizikisht, ka rezik për përhapjen e virusit e tjere tjere, dhe mi gjitha cila është dëshira juaj. Pra, a duhet apën shkollat në shtator, në 750 vota afërsisht, pjesa dërmuese 60.7% thonë që po, që shkollat hapen dhe nëzënësit shkojnë fizikisht, 31.2% thonë që jo, edhe 8% thonë që mësimi të vijoj online. Vëdojnë në sondazh.tv, komentoni në rrjetet sociale, marrim telefonatën e parë për mëngjesin e sotëm, pa tjetër që mund diskutojmë edhe çështje dhe problematikat tjera, edhe situatës me pikët e kalimit kufitar dhe debatet politike që ka shkaktuar mund të diskutojmë. Përshëndetje. Përshëndetje zoti Andi. Mirëmëngjes. Dhe përshëndetje të shqiptarëve që më ndjekin nëpërmjet ekranit të televizionit. Atëre, tema e parë e ditës për shkollat. Tani unë vas analista gjithë mund të bëjmë, por me që kam edhe fëmijë vetë në shkollë, mund t'jap një mendim. Pa, tani mendimi im është ky që e përgjithshme që shkollat online nuk mund të bëjnë krahasim me atë të përditshmen që mund t'jetë. Tani, mendimi im është ky për shembull, që shkollat duhet të hapen, por të jenë me një rigozitet shumë të lartë, me maska, doraska dhe me distancë të njëri tjetrit dhe me përgjegjësi shumë të madhe, duke çdo ditë, duke kërkuar tamam në një asparent shumë të qartë, që i t'jenë kaqë njërë dhe shumë të qartë. E të ta zondje, Andi. Po. Na u bë gangren dhe televizioni dhe nuk flasë për asë për me në taltizëm, asë për gjithë shka. Ju ndjekë dhe jam një njeri u regull të i emisionit tuaj dhe ju falenderoj. E më falenderoj. Në për ekranit të televizionit. Atere, duke thënë një realitet para shqiptarve, në çdo emision që po flitet këtu, dhe çdo emisionet e tjera, duke bërë nga ngren kjo, ka ngellë Sali Berisha dhe Ilir Meta. Tani, marim aspektin, Sali Berisha ka 8 vjetë që galon për pushtetin. Unë nuk po flasë për frymë Sali Berisha ka bërë, s'ka bërë, le t'ja përgjegjësinë e ti, unë s'ka mërë një lidhje me të, unë thjesht jam një njeri persekutuar dhe po të ke marrë një rogë, ta kam thënë dhe të para, jam ai djaloshi që kam folur për pra të ajetohet me 50.000 lekë asistencë dhe kam thënë. Nuk jam ai djaloshi, jam një djalosh që punoj në rrugë dhe sot tregtia ka falimentuar. Atëre, me fakte, me çdo gjë, me të tëra, po se ka bërë kape, ka prekurori, ka etusi, ka regula, janë të tëra. E dyta, për Ilir Metën, Ilir Meta, pjesë e Partisë Socialiste, ka qenë të bëjnë kaj të flakt. Zoti Andi, unë dalë një procedurë, se këtu në këtë emision bëhet emision partijak. Atëre, unë ta them, me ndeshmëri, dhe duke konstatuar para shqiptarve dhe personalisht para vetës time, në qofë se Ilir Meta ka qenë pjesë e Partisë Socialiste, Ilir Meta me LSI-n ka qenë dhe pjesë e tyre ka qenë, po thuaj se pjesë e përgjithshme e Partisë Socialiste. Atëre vim të mendimi, diskutimi i Partisë Socialiste, a e kanë marrë, e kanë 8 vjetë pushtetin, ta qa po bëjnë me shqiptarët, vetëm zhvinjim, vetëm rrugët e braktisura zoti Andi, të se me një përgjegjësi shumë, se më duket se bëjmë dhe i bezdisur në ekranet e televizimit. Bini gazetar, shikoni tekstuali se qarë bëjt në qytetin e të i dashur Andi, jetohet në qytetin e të Pelenës, jeton vetëm administrata, jetojnë pensionistët me ato çmime që nuk ngrien, por të them një realitet se gjithmonë te fugarejnë, nuk ka mësime që të ngrien nga frika, se këtu i dashur Andi, më ndërpre, të lutë, me respekt. Po, ma, duke më thuaj mirimin e fundit, se zjadëm shumë. Po, më të gjonë. Po e fundit për ta mbyllur se zgjatëm shumë që të marrim tëra telefonata. Po jam të lutem një sekondë se s'ju kam bezdisë dhe shumë herë. Atëherë duke u lënë në një mënyrë këtu është kthyer vetëm në një sistem komunist.
Atëre ne pse kërkuam pluralizmin, pse rrëzuam diktaturën, pse i kërkuam të rektore, për mendimin tim këtu është një pluralizm i dështuar dhe i falsifikuar. Okay. Mendimi im është ky, po dalë të fundit dhe për ta mbyllur, mendimi fundit dhe për ta mbyllur, a ja shqiptar, a jemi adeta, dhe të tërë ata që flasin emision, a qojmi për buk, ku gjendja ka vajtu në zero, ekonomia ka vajtu në zero, ku në Tiranë është traumatizua, është dojgjë dhe një zi për la posen me vete i dashurandi, okay. të tërë ata që flasin ekran dhe televizorit, a da tje të bëjmi si burat, jo në përmjet ekran televizorit, të darim t'i kabim e shpatula pas murit, tërë ata që kanë vjedhur, të tërë me përgjësi, atere themi se jemi adetar. Faleminderit për kohën që më dhatë. Falenderoj dhe unë për telefonatën. Nuk bezdisem fare, duke dëgjuar mund diskutoj edhe një orë ca me një person, por është problemi që të marrim edhe tjera ndime edhe opinione. Të përshëndes, me që ishte telefonata e parë, marrim një tjetër opinion, urdëroni, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nuk e di në NIP, në IMBES, etj, ke apo jo në shkollë, si do të ishte më mirë, të hapeshin shkollat apo situata vjen tjetër rrezik për shkak të virusit? Si e mendon? Virusi, jam me intensitet në parkën, për që duhet të karani, raste kam shumë, s'duke siguriku. Lënje si, po të kisha, vatre, kërë, po, aji që duhet të merë gjithë bota, me të, dikur të që jo i dole, ajo, vaksine, po merë në disa me virusit. Po në që kemi që i bojmë, në shqiptarë, do të varëm mos ato në të përdojrim ato metoda që kalon me mos në barriere. Shkollat duhet hapen, ma jep do t'i mendim, apo nuk është se të letemi t'i interesona? Shkolla online ma shumë e pa sukseshme. Shkolla online nuk funksionon, uhum. Ashtë më një që mos funksionojnë fare, ose të funksionojnë regullisht. Po? Shkollat nuk duhet bëlloj. Për shkollat të të mund masa, dhe qanta, për që të shkojnë shkollë, të vërtët mësimi në klasa e në auditorë, edhe të vazhdojt ose më vazhdojt pare. Ok, ke diçka tjetër u bë politik me këtë çështjen e emigrantëve, me të Rama sërish, nuk e di nëse... Deja, të shri është bo dramë, ose komedi që tja e gjithëtorë. Në në gjojmë edhe nga Amerikanë, nga ambasadë Amerikanë, 500 dhe, në shohim, në presim, në shpresojmë, edhe kjena vitët të në shpresojmë, se në një shka të bëndë, të editor korupcioni, në në shkohën në fajtërët, për këtë nuk u bëndë gjohë. Po? Këto, për të... Në në qohë po miku im, mërojtja mami e një kriminelli, ose një hajduti, ashtë që da sërmojnë, ashtë që sërmojnë, bine ati, tani Bram, tani Meris, e në marë shumë për shënë qështja, mërojtja mami e ashtë ullëmi, ta sërmojnë, edhe ajtë pëtërnë. Okej. Dakor, të mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, të uroj edhe një ditë mbarë. Përshëndetje, a du të apen shkollat në shtator, ky është, le temi, diskutimi edhe diçka një temë shumë rëndësishme. Të përshëndes edhe unë, nga telefonon? Nga Shkodra. Nga Shkodra, kënë i si? Shkodra Shqipëri. Shkodra Shqipëri, pa tjetër, kërë i qëndra e veriut, më thuaj. E, pikisht. Përshaj për këtë shkollës, babajt, shkolla nuk ujnë njëri e se patërica, pak si i pa shpresa, po përdojnë. Po? Po më shkollë, një në shkollë, sa edhe kanë të minë të shi. Mesa një për një, tjetër, më shkollë, si thune fjallë edhe me hunza, me dorëza, me kësa punë, zovajt nuk bëhe dhe e punë. Edhe në lajtë, a kuptanë më bëhe ja mësimi papë jo. Mënoj që, diçka e pa ashtu, përdej sa është në përkam të virusi. Po? Nuk e mënoj dhejtë më hapi në shkollave. Po, të kuptove, tjetër? Ma mi më shtyllë e i vitë që e këra pahin diku 7-10, ta shi në gjashtë, edhe t'je më në regullë. Përsaj për këtë deshta me folë një shka për qështë e zjarëve, në Shqipërinë. Të zjarëve, po pa tjetër? Zjarëve.
Persona që I bërën zjarë gjithonë, në kam keni ditë të shkullë shkinë edhe në balëzën e atje poshë, atje në malën e kakarishit, po është zjarë, më thanë të vërdetën, më duke sikur të ishte shkia e me. Më thanë realitetin. Të rasyë se diçka, e tonë popë dhe është e pasërija, ku da më duke diçka e, dhe më thanë 20 janë, sët janë vetëm predisponu me bo kesë. Edhe diçka jo e vetë, kuptimi asaj nëse, po të ishte kanë kone gjatë dikur, si kena thanë, Vavajt me pështyme e këshin prish, ata e këshin fik zjarët. Këtu bëhet me qëllim. Pra e këtë demokracia I kohë të punë, ku dihën se si ma përë. Në kërë e jashtë zëgërish kështë të thamë redhë, në kërë në për Shqipëri të një gaja pasërin. E jo në është pa në punë fungin se thomun, se diçka që hume për qështë e shtetit me këna, ka pak I pjesë në të konë, pa të një duhë ka. Në qërë. Ok, mirë të përshëndes, të përshëndes edhe të uroj një ditë mbarë, a du të apën shkollet në shtator, në 768 vota, 61.5% për pjesë të dërmonës e thotë që po, edhe 7.8% thonë që të ketë mësim online, 30.7% janë kundër hapjes shkollave, dhe temi edhe të vajturit fizikisht në klasa. Përshëndetje, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi urdhëroni. Drejt trafiku telefonin unë se dhe pasullon nëzën. Zëdri, je në studio drejt për drejt, unë të gjërë shumë mirë, nuk e di qa me raku ke, më thuaj. Jo, jo, unë shë apërsoj që fola ma përfora, po thonë trafiku telefonin. A, okej, dakord, dakord, mirë, të uroj dhe njërë ditë mbarë. Ne do të marrim telefonatën e radhës në këto mende, vjoni edhe të komentoni në rrjetet sociale, të votoni bashkëto në sondazh.tv. Pra, mendimin e hidhni në përmjet votës, duke votuar në sondazh.tv. Përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes. Për sondazhin e bërë për arsimin, po? Pa tjetër do hapet, përse? Ka dhe një pararsye. Njerët kemë klaset e para, ose klaset e dhjeta, e nuk njifin nga mëskusit. Klaset e para do të vetë metodat e dhenës të mësimit, është ja tjetër, unë profesionin një mësues, jetjetën. Po? Pa tjetër që do të jetë prezent në mësojësi. Dhe dëqërimisht do hape, kjo nuk së këthohet të pjesë. Por, mënyrës e si do zhvillohet. Ka ta minisë vërtimit. Vajo, bo, për vitet kje kaloj shkollor, përsu emergjense, kurse tani ka marrë masë qeveria, pa tjetër, duke muatë 10 vetë në klasë, se ka dhe një avantaj, ka shumë mësojës që janë praktikantë, të cilët ato që marrin edhe diplomën do të bënë një vit praktik, pa lek. Kështu që edhe mësues ka sa duash me fjallë praktikantje, më do bënë praktikën ata, se po në bënë praktikën, nuk mund marrë një qëtë në arsinë, pasit marrë, pra bënë praktikën, pasaj do në nështërën... Zotri, me që ke eksperiencë në këtë fush, funksionon mësimi online, ose ne I kemi gjithë kushtet për të bërë do të mësimin online, apo? Unë I thashi, jo. Por ajo vite që shkollë, për të mjë dhe shkollorë, sepse ishe një diçka e pa një orë, këtë patetit. Këtë tani, patetër, qeveria, dhe ka marrë mazë dhe nuk diskutohet. Thashtë dhe jetë tjetër. Vetëm do bëhet edhe me tunë, sepse nuk mund të futën të gjitha. Të gjitha, po, mirë. Dakord, ajo është diçka tjetër për staj që mund diskutohet. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj dhe e vlerësoj telefonatën edhe mendimin, do të shohim disa komente në rrjetet sociale në lidhje me temën e ditës. Pra duhet hapen shkollat në shtator. Andoneta Opari komenton, po thotë shkollat duhet hapen, mësimet online fëmijëve thotë nga një vesh jo hyjnë edhe nga tjetri jo dalin, thotë do të mbeten shumë të papërgatitur. Përgjegjësi të madhe thotë për këtë duhet mbajë Ministria e Arsimit në mënyrë që të ruajë shëndetin e fëmijëve, edhe të mësuesve duhet sipas Andoneta Opari një organizim special. Armela Mela shkruan, normal që du të apen, thot, fëmijët janë stresuar nga ngjarje që dëgjojnë çdo ditë për Covidin, edhe t'i mbashë mbyllur përsëri, thot, do të ndikonte shumë tek secili. Falko Pellegrino komenton, po, thot, duhet hapen që të shkojnë në shkollë edhe Rama, thot, se fëmijët shqiptar janë shpërndarë në për botë, edhe kështu siç po trajtohet populli shqiptar, thot, që po vuajnë për bukën e gojës, nuk ka ndërmend që të kthehet thotë në Shqipëri as një shqiptar edhe që ka mbetur me zipo presin që të ikin nga kjo qeveri e korruptuar, thotë që mendon vetëm për veten e vet edhe jo për popullin. Okej, ka të tjera opinione, do të rikthehem pak më vonë, marr telefonatën e radhës në studio. Përshëndetje.
Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Andi. Të përshëndes, përshëndes. Më thuaj cilë është tema e ditës për shkollën? Po. Unë do të thosha që duhet të hapet ai mësimi online. Ne jemi të mërgjeshim që edhe duke frekuentuar në zënë si shkollën kam një atë probleme, jo më online. Duke kemi atë luksë në Shqipëri që duhet kemi internet e telefonat. Por pa? Ato duhet të meren masat portën nga qeveria të reduktojët numri i ndëzve në klasa. Dhe në qoshe të shikohet që mund kjo të rritje nga kishka ka there në masat tjera. Po? Lidhur me atë që përbet politik për refugjatët dhe atë dëshet i shka. Të gjoj, pa tjetër? Problemi është se këj është bërë referi mërzicëm paktëm dhe Greqinë. Ne kemi në Greqinë dhe në Itali me mire shqiptar që punojnë. Mm-hmm. Nuk ndodh asnjëherë në Itali nga gjatë portelën do kanë të funksionojë një. Mm-hmm. Kur vinë për në Shqipëri ose kur dalë nga Shqipëria. Në Greqi ndodhë një taj gjë vitë për vitë. Kështu që këta politikanë që bëhen që shprejë që qarëtje, duhet ta këshin për më mirë punë kur ishin krye vetë, si që presidenti, ka gjithë e kryeministri dhe ministri jashtëm. Mm-hmm. Prandaj mos përfitoj, sepse me këtë bësh politikë do të i nxjerrë më shumë bojën vetës. Nuk është keqardhje, kjo është dasha keqësi. Shteti shqiptar, në çdo kohë, çdo qeveri, qeveri ka kalimtare, duhet pozicionohet që dhe shqiptarët në kufirin e Greqisë trajtohen si gjithë të tjerë. Sepse ai i zvarrit për të ardhur këtu, e zvarrit për të ikur tutje. Domethënë, ua bën të zezarjen në Shqipëri. Eqar. Përshëndetje për emisionin, qofshi mirë. Të falenderoj, dhe unë për telefonatën. Të uroj ditë mbarë. Mirëmëngjes, flasim për shkollat, do të hapen në 7 orë apo edhe për çështje të tjera, numrin e zil kërkuesve, situatën e kryer në kufi ditë fundit dhe mbi gjitha, do të përplasim politike mes presidentit dhe kryeministrit. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhëroni. Të lutem ule pak. Po, ande, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ule pak zërin e televizorit, ule pak. Po, po. Për shkollat e ke një mendim apo nuk t'i intereson? Nuk është se ke një nip për mbesa në shkollë? Jo, mërë, ja e kam nipe e mesa sa duhë, më intereson. Ti kesh me jetë? Më kishim nipe e mesa. Duhet hapen apo jo shkollat e tjere? Më intereson edhe në gjohë se shkom nipe e mesa, jo që kom bollë. Ti kesh me jetë edhe njërë? Të falemderit. Po të ashti kjo është në pikë të halit. Kjo është në pikë të halit kjo punë, o ti... Andi, kush do që tjetë në që ka drejton qeverin, më halon është me thonë drejten, sepse mos me hapë shkollën që mos me hapë, se e më bitin, dhe më thonë shekën në 21, me naj njerëzit pa shkolla, kjo është katastrofë. Mm-hmm. Me hapë shkollën, aty do bëtë, më përsem që do bëtë një tragedi e dytë me pësaj të rakon gripi, sepse në fmit nuk din më rrujt, nuk majnë regula, nuk sa do të mundoshe, sa do të ishtërgoj, sa do të bëjnë shaty, fmit janë fmit, dhe ka për të api gripë, majtë mërshëm se ka pas vitin e kaluëm. Po? Sepse kjo është në përkama dhe nuk ishe ta shkollaj, ha shumë e vështirë. Po? Pësaj të ako këti mësimi të online, kjo nuk ka ndaj vlehë, ku se di, por me mujtë me gjithë ndaj mënyrë, ma të mirën e vështira, se njerëz jo në vata që i drejtoj në qeverin, por kam diska për shajt akon tyne politikanëve të këtyre. Ma thuj, E këtyre që i bëna bojnë leksione për ditë, e që bëna dalin si burat mirës, si shpëtimtarë të komit, dhe i këteje, këj lirë me të avodel për zotë tyne njerëz që i bjen nevoj atje të kë dagana, medalja shtetit dhe këta tjerë dhe bosh për pjetë, u shmen duke u najmë kra njerëzve. Dhe, kështë e këj lirë me ta nuk përmen ato dame që ka bërë vetë. E një gjatë kohë që ka qenë dhe për detyra këj ministre, kërëtarë kuvendit duke vun ligje, përshëm dhe, pëse nuk intereso atyre për këta pensionistat e maruëm, për këtë fundërina njëzë që unë jetoj me 100.000 lekë vëllëjmë, pëse nuk thë atyre që aqoj me 10.000 lekë që janë ngrejmë pensionin këtune pensionistat që janë porë, minimumi qëtik, si me mbaj kërbirtin gjallë, pëse nuk thot i e për pensionista, po ati si pensionista nuk kanë vlerë ma. Ajdo, njerëzit e ri, njerëzit e shko, ata që gjoja këta tarabak të ri, këta njerëzit që donë me barë rëmuja, ata i përka, kërse për pensionista njerë kojnë këtë donë, hodaj, që e kanë ndërtuar Shqipërin,
kan luftuar, kan ndërtuar. E përmund dhe këtu, dhe sërë shkatrojnë ata. Pse, këj televizori për ditë flasin njerë shumë e njerë njerë të vajë në politikë. Këj nuk o politikë fare këj televizioni ujë, për në përsa, përsa i takonën e kanë jam pak strikt, përsa i takonë kritika e që bonë për punkardin atë në kohë, në dajta kohë në kodrë dhe tjera. Ok. Po, po, pse nuk e për të gërdesin, pse nuk e gërdesin që bonë demokraci, pse nuk e premin e pyre, pse nuk e për shkatrimin e... e bashkëve të fermave të fabrika, pse më nuk në e figuroni këto, po e fatë punkardin. Ajë punkardin nuk ka bashkë a kujtë. Aty i kanë bua njerëzit vetër se nuk kanë deshme se po të olegje të andri. Okej, okej, mirë. Edhe kanë qenë, pra, falem dhe herët, unë po të sëmë këtë mëndimin tim edhe ja kalosh mirë. Dakor, të kuptohet, të falenderoj, të falenderoj për telefonatën, të përshëndes, Meraku është ke... ka pensionistët edhe me drejtë, besoj je i asaj kategorie dhe vështirësit janë të mëdha për hir të vërtetës. Mirëmëngjes, ju urdhëroni. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, unë të dëgjoj shumë mirë, nga na telefonon? Andi, përshëndetje. Të përshëndes edhe një herë. Nga na telefonon? Tu jam, tu nga Tirana. Nga Tirana, po më thuaj për shkollat ke diçka temën e ditës apo diçka tjetër? Jo, me qaj ishe e teme ditë, se gjova pak atë që folë për punë e fëmijëve, që sa projnë fëmijët, jo më të mdhejnë, për shkollat e gjërat. Po, për shkollat. Për Covid. E këmë panë dy telefonata para. Nejte, si ishe teme ditë, se une vetëm në telefoni platë. A duhet hapen shkollat në shtatorë? Kjo është një dileme madhe, në fakte institucioneve, nuk e di, je prind, një përmbesa, si të dishtë në një, që të hapen shkollat për jo? Po do të vërëm diqka, jo nga Covid-it, por fëmi do t'jen kanë frikë edhe t'anë djejnë fëmi në rrugë, sepse dhe i t'arrinë meri një të matë më shuar, në 12 ditës jo më fëmi në, e kuptove t'anit? Me dhe se qa mund të ndodhë këtu? Nuk është ko vetëm Covid-it, janë edhe kriminellet. Këta që drejtojnë nja kriminellet nuk janë shtetë, dhe fej që parë shtetë, ta janë korruptuar. Ta nuk janë shtetë, dhe i sa nuk funksionon drejtësia, nuk ka politi, nuk ka të gjithë. Shtoj që këtu nuk funksionon në ta. Tu janë gjithë hajdutë në prezidionë, shkon hipotekë, shkon aluizëm, shkon polici, të gjithë e kanë në një prezidionë, shkon prokurori, të lutë e mandi, të gjithë ato dosje që janë për gjukata, që nuk janë gjukuar. Si ta menë mëndja ty? Se kanë ngjelu pa gjukuar? Jo, andi, janë marë lekët, andi. Lekët, andi, edhe vazhdojnë një grua akoma të gjukate lartë atje që mashtronë poblin. Andi, ta janë kriminela. Shiko, Sali Berishën ka 30 vjetë për tëtë, a je drejton politikën në Shqipëri. Komunisti, më kuptove tani. Kështu që këj popull do vuaj shumë sa t'jen ta, por i zotë jenë djerë gomajnë nga bajtë, a shtë e fjallë e urti. Këta poni hoqë me dhunë, ndryshe këta nuk i kina ndi. Pajgjak derdhje, nuk ka absolutisht asë një gjëti, andi. Të lutëm, që thoshtë e jarë, miku i brëndëm, të rrëshme i rëzikën këse jashtë. Kush janë në mikë të brëndëshëm? Këta i zonë shkatrojnë Shqiprinë, këta i zonë t'inu humbin emrin. Këta që talen me gjakun atyre që mbrojtëm të Shqiprinë, ka ka qëko, në historie. Kush? Ku të besojmë në andi? Ku? Kujt? Kujt e diramës? E? Kujt? E dirama nuk është normal nga trut e kokës andi. Êshtë idiot, është psikopat. E ditë gjithë popë në Shqiptarë. Të luta më andi. Qëfar ka bërë, qëfar premtimi ka bërë? A i do t'a fusë të Sali Berishën burgë? A i? Vetëm për e kësaj a i fitoj votat. Prasë një tjetër, dhe pa punë si ka gjithë andej, por ali ka gjithë andej andej, po jo si këtu, tu ka korupcion. Shikohet që apo ndërtojët tani, ato lekë që gjithë e semele, e janë hekur, janë lekë të shqiptarve. Janë lekë të vjedhur andej, janë lekë të bankave, floriri andej, ku shkoj? Ku? Okej. Mirë, dakor, kuptova, falenderoj telefonatën, le të themi edhe të mos ofendojmë qofshin këta edhe personazhe publike apo edhe drejtues, e mirë do ishte që mendimi jepet edhe pa ofenduar kënd, qoftë njëri tjetrin apo qoftë edhe personazhet, le të themi publik, edhe ata për cilët ndoshta qytetarët kanë votuar. Marrim një tjetër opinion në studio, përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirëmëngjesi, mirë se rikthesh në program, të dëgjoj me kënaqësi. Edhe unë të uroj një ditë gjë, më thuaj. Për temën. Po, a duhet hapen shkollat, është një dileme madhe. Mirë është për mohat shkollat, po inshallah vejnë i fije gjesin kohë kjo popull, e ruhen i fije moshëm, e dhe rëgohet gjenja, të në qosë në tanë botën. Veproj një shto, nuk do hapen shkollat, edhe këto njët punë dhe të bojtë. Po? Po, na kanë një fatkesi matë madhe,
se nuk funksionon shteti në rol parë, funksionon në si popull në rol dytë, edhe atëherë bohen të në bashkë. Se shkolla ta është mirë, fakt me plëcu kushtet edhe për me qu këta fëmi në shkollë, se këta po kalojnë një stres në bodhe, në ka kalojnë në si familjarë, po këta janë vëtë fish stres matë madhë këta fëmi. Po i shkolla, kjo qeveri, kjo politik e frigo më famon, bashkohen i ditë të mirë të në bashkë, e punojnë për të mirën e këtëne fëmive edhe kësaj Shqipëri. Se këtë e kanë shkatru këtë vend, e janë ka bojnë një lëmsh lëmshet, vetëm për me fitue drejten e vetë, e mas në johinë se jënë komë, po i shola kanë arrest. Gjene e Evropë, në që ose Evropa, në dënë në shtijet, i shola kanë arrest, e vjene një i urtë, e shkatron kënë bandë, se këto a bojnë një mafje, si edhe po për ka gjinohat e veda, të në dalim e folim për ditë, po folim matë gullëshën e matë, si nuk jena ka fitojnë gjë, po jena ka folim se nësë asë i sënë të kena kërgjët. Na vetëm jena ka jo qajnë vesht ju si media, ju jeni ka punoni shumë një njërë, po mduket dë gjona jeni ka jeni i fjenë gjysë, mduket, veltaja me gabushme. Pra, se kë duhet zdo një gazetarë me kamën në shepë zdo zyre, për me pasë se që bëhet në këtë vetë. Pra, ka që mështë e ka këtë popo, në po folim, po ju hargjojmë edhe ju kohen, po asë një gjë nuk jena ka shojnë të akena zgjivet. Në folim këtu si filoni ka bo këtë, edhe një ka delin me media, një ka delin me tana programet që qa ka bohet, edhe asë një sënë se ka vehet ujtë në djerëm. Okej. Kushkojnë këta fjallë tona, kushkojnë? Pra, okay. Duhet me funksionuar gjitha. Me pastru shkollat, e ko arta 5-6 muaj ka arës munja, alo nuk kanë dalë me qitë një ilaq, vështë të dalë një jopin me media në përshkodër si e ka bëhat kjo, asë i sen moranë sa ka bëhat, asë i sen. E qërt, e qërt. Vështë shkollat kanë arrest, e ru në i fije ma shumë dhe në i kjo dhe i smunjet, se këj poplë ka ngosht, i shola viti ri në dhenë me men në kryve, i shola kanë arrest, nuk kalojmë ne i stres 100%, se për të kalu në stres kanë kalu tonë. Po i shoha se kanë arrest me kalu 100%. Okej, mirë, shpresojmë. Vetëm i shoha për në hape një ato kofi, mund të nëtë një si gazetarë dhe parlamenti se na do ikum rëzik, të tonë. Okej, mirë, të falenderoj për telefonatën edhe për mendimin që ndamë në studio, ju lutem edhe me mirë kuptim, të jemi pak më të shkurtin mendimin që të marim sa më shumë telefonata apo edhe komente. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Të gjërë shumë mirë, mirë se vi në programë, thuaj, cilë është mendimi juaj? Po, unë mendoj se nuk është një shqetësim nëse nuk hapen shkollat dhe shtatorë. Pse e mendojnë kështu? Nuk ke fëmija apo një përmbesë në shkolla apo qëfar? Sigurisht që jo, nuk kam, por edhe sigur të kisha. Shkollat në qëse dhe të hapen vitin tjetër, në jenar ose në shkurt, nuk do të kishte në një gjë e keqe, deri sa të zhduke virusi, ose deri sa të aplikoj një vaksin kundra virusit. Po? Unë mendoj e atëhere mund të hapesh në shkollat. Por, ajo që mendoj unë, si qytetari thjeshtë dhe i persekutuar politikë, janë shqetësimet të tjera që neve nuk da zigjumi asë natën, ku pa siguria dhe pa barazia janë urur këmë krysh në gjdo vatër shqiptare. Mua më vjen keq që shikoj në për rrugët tona njerëz në rreth 25 kilometra rradha për të shkuar në Greqi. Që do të thotë se shqiptarët janë kthyer në zhmeqar të grekëve, të gjermanëve, të italianëve. Po. Kupton? Kjo është shumë e tristueshme, shumë e dhimbshme i dashur gazetar. Pa na këtë do të shikoni ju. Pse shqiptarët të mos rrinë këtu dhe të bëjmë Shqipërinë të mund të bëjmë Shqipërinë si Berlinin. Berlinin doli vendi me i shkatëruar gjatë luftës dhe sot është vendi me i zhvilluar në globë. Pse se atje, Gjermanët janë atje. Gjermanët nuk largojnë nga Gjermania. Italianët nuk largojnë nga Italia ose Anglezët nga Londra. Po atje dhe Shqiptarët, që do të thotë se ne këtu nuk kemi qeveri. Ne nuk kemi këta pseudo-politikanët që mbushin gjepat atyre me euro. Këta nuk shikojnë me populli. Një popull që nuk fletë
Erë si një pes me uj, me kafsh të ngodhura, me pesh të ngodhur. Atje jeton ai popull që nuk flet. Kurse ne që flasim, jemi si uj të beshinës. Okej. Okay. Mirë, dakord, patjetër, ja, shqyqy që flasim edhe shqyqy që japim edhe shprejmë mendimet tona. Edhe kjo është diçka shumë rëndësishme, por nuk do të mbetet me kaq. Falenderoj. Kemi shumë për të folur, por mundësit nuk janë. Oke, okay, patjetër, që të marim thira mendime, besoj se jemi të mirë kuptuar edhe në këtë aspekt. Të përshëndes, të urojnë ditë mbarë. Vëlloni sondazh pikëtove, komentoni në rrjetet sociale, duhet hapen shkollat në shtator, kjo është ajo që diskutojmë. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Fillu diskutimin tim ndryshe, duke thënë që në studiot tuja, përderisa dëgjojmë në për telefonata të njëjtit persona, bëni mirë ata analistët, mos i thirrni më, po të marrni mendimin e këtyre ciceronëve të cilët kanë okay, do ta bëjmë edhe atë. Politike. Do ta bëjmë edhe atë, do ta bëjmë edhe atë, mos e kemi rak, më jep mendimin tënd. Më cicero pak ti tani në lidhje me temën e ditës apo me çfarë. Të zëra dëgjojmë të njëjtë fakte. Dakor, dakor, dakor. Dakor, më thuaj mendimin tënd, po. Po, filloj. Duke llogaritur që në Shqipëri janë mbi 650 pensionistë të cilët jetojnë në minimum jetik, të cilët kanë familjarë të tyre, pra një pjesë e madhe popullit, plus studentët, plus bizneset që po falimentojnë për ditë, plus fermerët, plus papunët, ku shkojmë ne si popull, si kombë? Po? Akoma i ndezim qiriun politikanëve të cilët e kanë katandisë Shqipërin në këtë gjendje. Po? Pra ndej, unë kisha mendimin që këj popull vërtet bëhet tiri në për televizore që të marrën fatin e tyre në dorë, por natyrisht në ndimën e ndërkombëtarëve të cilët bëjnë se hirë dhe rrinë e shohin gjithë këto prapësira që ndodhin këtu dhe heshtin. Po? Unë kisha mendimin që popull shqiptar i ka të gjitha resurset dhe po vuan vetëm nga politika, nga keq menaxhimi i politikës shqiptare për popullin e tij. Pra ne i bëjtire ndërkombëtarëve që të ndryhin sa ma shpejt që këj popull mos dekantoi. Dekor, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Edhe të uroj një ditë mbarë. Marim një tjetër komunikim edhe do të shkullemi në pak reklama. Për shëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, dashur Andi. Ule pak zërin e televizorit, dhe unë të gjithë shumë, dhe unë të gjithë shumë mirë. Më thuaj, cilë është mendimi juaj. Por, dëgjoj, unë them që Shqipëria është një krizë i identiteti, që dalohet fare qartë edhe nga diskutantët, që janë shumë të irrituar ndaj qeverisë, ndaj, por, duhet të irritohemi edhe ndaj qëndrimit tonë diferent. Ne si shoqërimi përpara një krize morale, jo vetë morale, po psikologjike, institucionet nuk kryer fare, por imi edhe krizë ekonomike, me i varfrit madhe, imi krizë edhe kulturore, sepse shulemi të gjithë me kaluë gardin kufirit, imi edhe në konflikt arsimore, pse arsimore? Sepse analfabetizmi do t'imi 30 vjetë e fundit është 3, ku do në Shqipëri, në fshatat që funksionon fare shkollat, e dinë me 2-3 klasë, janë në qytetet e vogla janë zbrazë, shkollat janë përfaqe të zejtë, kujdesi i mësuesit e ka mendjen me mbush çepat, jo me eduku fëmijët. Pra është shumë i dobët, nxënësit e shkollave merren më shumë me drogë se sa me mësime. Kurse për temën, sa për këtë, unë mendoj që në mënyrë urgjente duhet të fillojë shkolla. Jam kategorikisht kundër shtyrjes së shkollës. Për arsye sepse ka një strategji, shkolla duhet pritet me fest, çdo shtator është pjesë e shoqërisë. Unë duhet të them që edhe për këtë argument, që ne jemi në rast pandemie dhe numri i rasteve smundjeve tek të vegjit është fare ulë tek fëmijët, kryesisht ato nuk infektohet, ose kalon me simptomë nga fare të leta, virusit tek ata nuk shpërthen, nuk kemi dëgjuar as në Europë, as kur që shpërtheun virusin këtë shkollë, në zile pleqve po, mbyti në Amerikë me qindra pleqë, mbyti në Itali,
s'ka më plesh në Itali. Mbi 300.000 plesh. Okej, pra ju thoni që shkollat hapen. Po, unë them që shkalla e përhapjes në shkolla është fare drejt zeros. Prandaj duhet që populli të përgatitë fëmijët, pastaj ka edhe diçka tjetër. Fëmijët nuk mund të mbahen mbyllur. Fëmijët jeta në kolektiv i gjallëron. Rrethanat e fëmijëve në kushte të shumicë ku janë me bashkëmoshatarët e tyre kanë ndikim shumë pozitiv edhe në zhvillim të personalitetit fëmijëve. Një fëmijë i mbajtur në shtëpi rritet si domethënë çfarë themu, me një depresion të madh. Kurse gjallëria e fëmijëve në shkollë vajta mund të them që janë të sigurta duke zbatuar ato masat në këtë vështirësi që jemi. Okej. Mirë, të falenderoj. Falenderoj për telefonatën. A duhet që të hapen shkollat në shtator? Do të shohim disa komente në rrjetet sociale, një diskutim i rëndësishëm për cilën ju mund votoni edhe në sondazh.tv. Eri Linda shkruan patjetër që po, thotë duhet një bashkëpunim i fortë mësues prindër. Linda Meralika shkruan, po patjetër thotë mësimi online i lëm brapa sidomos klasat e para. Tea Lepri, jo, thot kanë hile, duan të zhdukin rinin, thot duke shtuar arkën e tyre, do bëni gabim. Një tjetër opinion, thot, po kjo, thot, nuk është në dorën tonë edhe as të metës, as ramës, as lulushit, thot, edhe as janullat, osit, kjo është në dorët përqindjes të infektuarve me COVID. Po pa tjetër, ne po themi dëshiren, apo le themi atë me çfarë ndodhë me prindrit edhe nëzënësit, mësuesit, ata e kanë apo jo dëshirën që t'hapen apo jo shkollat dhe qkojnë fizikisht, në pas vendimit a konë tjetër kujt. Adriatik Milo shkruan, po të duhet hapen, por edhe ruajtja nga infekcionit do një vëmëndje të madhe. Hekuran Mema, po duhet hapen, thot kujdesi duhet maksimal dhe jo nënvlerësime nga të gjithë, thot pa përjashtim. Okej, presim telefonatën e radhës në studio, votoni në sondazh.tv. Mirë më gjesje. Juru dhe mulleni pak zërin e televizorit. Mirë mjësë. Mirë mjësë, mirë mjësë. Mulleni pak zërin e televizorit. Si urdonë... Jo, në regullë, në qëta shti. Po, në regullë është. Ju jeni specialiste, dini kur është në regullë dhe kur jo. Po, tjetër, si martin, që të ushi shumë... Më thuaj. Po. Do të njësën nga shkollat urgentisht hapen me datat saktume, po me kujdesin më të malë. Një kritik, vetëm kritikave do johin të ashti, një kritik, disa njërë dhe përshamu që flasin, jose nuk din me fort, ta në din me fort, por ashti dit që akur thërnë përshamu, jo Berisha, jo Dudi, jo tjetëri, ka ka duhe një avon 7-8 vjetë, ose diqka që nuk dëndohen ose për që kanë bon, po si qenë ka kjo punë mërë, kur janë bon kryeministër ose president ose deputet, ma mërmenja nuk ka kënë as adolishënt, as rëtmeta menore, pra gjdo gjanë që janë bon kje që edhe të kënë kalu 3 letë sa do, sigurisht i dhe përgjigjet gjdo njeri për gafat që banë. Edhe një punë tjetër, për hapjen e depove të armëve, janë hapë, sigurisht, djeta e punë për luftën në Kosovës. Pra se me kënë poplë ishte i varfë në hapë dhe për të vëshimeve, janë për me hangës gjënë, por a hapë. Edhe disa herë e kam kritikuës, e kam banë kërkesën, të hapin me fjallë problemin vetë politika shqiptare, majtë e djallë të qeveria tonë, bëjnë një amnisi për armë, të mledhin armë, që të bëjmë për shumë për 15 dit ose 20 dit urgentisht. Mas 20 dit ose sa më të saktohet, ajo të kalojnë direkt kujtizahet. Se këna kemë tonë të ri, këna pas të tojnë të si që në atako, pra ashtë armë. Sigurisht që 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 metin që apë një një tjetërit, se ka kalu në stresa. Në stresa ka kalu gjithë populli shqiptarë, për në stresa ka kalu dhe politika se të në tjone dhe ata se nuk ka të arpe Gjermanie se të politikon, pra ka një gabim shumë gjana që për nëdhin. Të rritë nuk kanë pik faj që për hikën një jashtë shtetit. Pse, thujti? Ata kanë maru shkollet e darta, janë papun. O me ne
5-6 orë në klub me i kafe, ose me ban një gafë me shku në burg, ose me pështu jetën e ti me shku jashtë shtetit. Unë kam kënë vetë jashtë e dhjë dhe zhështin e një politike. Okej, mirë, të përshëndes. Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën nga Shkodra. Urdhëroni, marrim një tjetër opinion, numër e zakonshëm 0444-1-47, pra 7-7-7-7. Mirë mëngjesi. Na. Përshëndetje, ju dëgjoj, flisni edhe të dy, po deshet. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Nga na telefonon? Nga Gjirokastra. Nga Gjirokastra, kënejsi, kënejsi. Shiko, Andi, kam shumë respekt, po më vjen çudi me disa parafolës, pse... Se dhe gjopa pak njërë një tha, unë nuk kam fëmi, tha. Atere, ku nuk e fëmi, le telefonion e ta prindër që kanë fëmi, dhe e vendosin ata, nuk e vendosim ne që marim, edhe unë nuk kam fëmi këtu, se i kam fëmi të jashtë, edhe një mbes të voçkër që kam, dhe a pregatitë që a për dokumentat për një Gjermani. Dhe nuk kam se të flasë për shkollën, kjo duhet të interesoj që bëhet fila primërorë, me mësusin, me ministrën e arsimit, ta vendosin, se... Masa do marin që paskeqisht më fëmit mos të nashtë mu rren, unë nuk kam rrëdhësime, po mirë kejt me paraforgjit, do lëmë radhë prinderve, mendimi dim. Por, mendimi... Do flasë unë i që rekore, një zëmira të përgëzoj, se kam shumë gjanë. Okej, të falenderoj për telefonatën edhe unë e vlerësoj. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Të lutëm ule pak zërin e televizorit, besoj me dëgjon, një në linjë, ule pak zërin e televizorit, urderonje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, më tuaj pak për shkollat, apo edhe diçka tjetër që ke? Përsoj për këtë temës, unë kam mendimin që sot është shpejt për dhoni mendim të amam, është shpejt. Duhet pa dhe eksperienca e veneve për ratë, si të zëtë prejnë ato, edhe zjedim atë mundësin më të mirë. Që në fakt nuk mund të japim përgjigjen sot të bam, duhet që pyetje të vënë sot të japim nesër pas nesër kur të ne si prind të mendohemi që i këtë qëfarë mendime mund të japim. Një gjë mund të them më shtu hapët, që vej mësimi online është i dështum, absolutisht e zera. Një një pjesë shumë e vogële mësusëve që jam ndërgjeshëm, që zdojtë më horë ole tyre, një një pjesë shumë e vogële e zënëzë dhe prinderve që i ndjekin të, disa bilet nuk kanë asë mundësi, pra është që ajo është kotë fare. Unë me ndoj që dhe dhe 14, ko edhe ministria, edhe venet për rrët, dhe si do të veprejnë, si do të bëjtë, por një gjë duhet, unë them që të orë të mësimi të shkurtohen, që ose në të kushte, të shkurtohen, edhe mësusit të në klasë, sigur të sfigoj i qere gore, të vishë me mirë, të sa 3 pa shkollë ose mësimi online. Lidin me këte krize në kakavijet, në kapshtit, ore nuk ka faj Shqivrije Shqiptare, nuk ka faj asë Shqivrije Greke. Edi Roma nuk është kryministri i Greqisë, asë Leshi nuk është ministri mërëndshëmi i Greqisë, asë i Cangaj nuk është i Greqisë. Ato kanë regullë dhe veta, kanë disiplinë, atë janë popullë, janë Shqivrije me disiplinë. Ato në qovë se Greqia sot është vendi që është më imbrojtër nga koronavirusi, pikrisht asë ato kanë dëpru me regullë, kanë njëkë shumë protokolle që e kanë brojt populatën e vetë. 200 e sa vetë ka Greqia sot, kur të tjerët që janë më të vejit ka 500-600 e kanë të shumë, pra disiplinë natyre. Dhe dhe shqiptarët duhet të bëjmë të bëjmë të parë dhe në Shqipëri, bëjmë të parë dhe në Greqi, edhe politika më në të shvrizojë, bilisht i gazetë sot, që të isë dhe pra të fminë që u është të du, të e nësitete, edhe mundohet të shvrizojë dhe politikisht. Ta shëtërojshë në politikë. Dhe kam diqka për këtë martirin në Shkodrës, jo për do, dhe du absolutisht, për këtë kej se nuk është informu më të abam, se pëse u hape debën në 97, u hape për Kosovën, jo, zotë një martin, nuk u hape për Kosovën, për Kosovën më në boshin me protokolle, dhe për zërë, më në bosh shteti e zbriste nga i vendari. Për këta u hape debën, sepse nga 97, herojt demokracijë si agaj, ato kanë shqita armë, ka kanë mund edhe për të prishë e vendarin e bongën të punësëm, se mëndu se do të fitoj pësoja, do të vifat o snona, edhe do të difusin burkë për krimit që kanë ba. Po to se që e një liberal të sfëri fare për atë burkë, edhe kështu që kërë burkë për. Nuk i hape për Kosovë, për Kosovë i hape shteti me dokumente, i duke hape o burra kushtë marri e sa dojtë marri.
Okay. Të gjata shumë faleminderit. Mirë, të falenderoj për telefonatën edhe unë të përshëndes. Marim një tjetër opinion në këto momente dhe do të zhvendosim mjetet me qarkullimin e ato mjeteve në kryeqytet. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, të dëgjoj shumë mirë, mirë se vini në program. Mirëmëngjesi, mirë se u riktheve ti nga pushimi më qenë. Na ke munguar. E vlerësoj, faleminderit edhe mua më keni munguar, të dëgjoj. Ndjaje, problemi e parë është problemi i mbylljes së hapjes shkollave. Do të ishte fatkeqësi e madhe nëse nuk hapen. Mhm. Por arsye thjesht sepse do të ketë pasoja, dëgjoj, a do duket që të hapur është niveli është pothuajse nivel diku te 30%, shi. Po le më imagjinoj sikur Një që s'me rresh me studio online, është diçka që shërake për 70% popullsisë. Mm-hmm. Se s'kanë kushtet, ose në gjë, zinë përdojnë asë një telefon, për, ose lejnë mësusin, njën mësus, gjithë postuj se fatkesisht një pjesë e morën me diplomat me lek, a imaginojnë ata që kanë problem se mësujnë ata fëmija online. Ashtë shumë e tush në kjo. Po? E dyta, dhe të kisha problemin Ma diskutuar me shumë kohë që ke qenë me legë, problemi i kufirit atje. Po. Ne kërkojmë të shqip, i kërkojmë ramës se nuk e hapë grepu kufinin. Hajde më rrëvesh këtë punë. Uje, Rama, si kryeministër, apo dhe si ministër i jashtë, mund të bëndëm shumë e po? Rama, bani që nuk thëmë Rama se nuk ndohë që janë Rama. Janë njëse gjitha, po ajë bani që ke mundër se... Së mund të zhu është ti, pëse shuajnë 30.000 vetë për jeru bura me nuk ka regular, ka për të okay, kurse, okay. Kam i problem vetë me shëshërë, kam biznis duke thonë, janë disa persona që rrinë pa funësisht të i folë, edhe përshitin që alë për ditë, nuk po të them që janë, nuk po e ofendoj. Ashtë një tjetër që mbjen turp ta me gjoj, kërë në gjoj, Dakor, mirë. Në minutë tash, lutem tash. Dëgjoj, unë nuk po t'ja pem rast, po të vendoj. Jo, po nuk ka. Se papsin aty thot, unë jam ishi për njëkun. Po ka tash 30 vjet ishi për njëkun mandi tash. Mirë, dakor, secili ka mendimin e tij. Ne, shikoj, ne do arrim të jasim përpara nëse mirë kuptojmë tjetrin, nëse dëgjojmë tjetrin me vëmendje dhe nëse nuk themi që ka mund të drejtë çdo gjë tjetër mbaroj. Atëherë unë them do arrim që të jasim përpara. Po ne nuk kur unë rriti një orë të i forë, të i përsejtë, masajti, duhet të... Mirë, dakor, duhet kemi durimin që të dëgjojmë edhe të kuptojmë, edhe të kuptojmë tjetërin. Në kjo është rëndësishme, sëpse... Që e këthe nga lemë, këmë dhe hapsin e një mua... Okay, mirë, të falenderoj. Të falenderoj të përshëndes për telefonatën, zhvendosim këto mendje me njërë me qarkullimin ato mjeteve në kryeqytet me Eldin nga Taxi Lux Albania. Me interes në faks, pse dijen lidhjen e dytë pati në vështirësi, të shojmë sot çfarë situatë kemi. Eldin, mirëmëngjesit, përshëndes, çfarë mund të na përcjellësh? Pani me mëgjes për shëndetje, aktualisht po lëviz nga qendra e kombinatit me drejtim qendrën Andi, po kaloj zonën, kryzimin e parë, zonën e Yzbehishtit, pa probleme, është qarkullim normal dita sot në praksit kryesore, gjithmonë e Marta në e ka përcjell gjithmonë të situatë, po i afrojmë kryzimi dytë ishmi stomame, Andi, gjithmonë është kryzimi më i rëndësishëm në këtë zonë, sepse gravu i majtë ka një mbi popullim të jashtë zakonshëm, çka ka bërë edhe këtë zonë të ketë situatë trafiku, gjithmonë kur dalim afër këtij kryzimi. Ndërkohë, po e kaloj dhe kryzimin ishmi stomame, Andi, po afrojmë te kryzimi tre dëshmorëve, çka më duket situata shumë pozitive në të dy krahat, pra edhe të tutojmë drejt kombinatit dhe drejt qendrës, por mendi situatat janë të kalueshme. Edhe rruga Elbasanit pothuajse ka të njëjtin temperament, çarkullim normal 3 km nga zona e Saugut deri tek zona e Nëntkaçe, Fakulteti Ekonomik, pjesa e filologjikut, kryzimi liceu artistik drejt Unazës, andaj na bën të mundur të lëvizim pa probleme. Rruga e Durrësit paraqitet me pak trafik. Më shumë pjesa që vjen nga autostrada, Andi, është shumë problematike. Unë të paktën kam udhëtuar shumë në këtë pjesë, shumë vështirësi vazhdon edhe dita e sotme të ketë vështirësi. Të paktën duhen mbi 25 minuta për t'ju afruar i sheshi shqipojës nga autostrada dhe unë azare për momenti ka ngjeshje trafiku. Pozitivitet shfaqet në rrugën drita Noxha, duke udhëtuar nga Zoguzi drejt daljes jashtë Tiranës, përmendi qarkullon pa trafik ky segment kryesor që bën të mundur daljen drejt autostradës. Ndërkohë lëvizjet në Nazandi, në të paktën tre kryqëzime janë me pak trafik, duke ardhur gjithmonë nga kryqëzimi Don Boskos, kryqëzimi rrugën Mine Peza drejt farmacisë 10, për momentin tre kryqëzime kanë trafik. Jordan Nisja kryqëzimi i parë, stacioni trenit ka probleme, më shumë pjesa që ngjitet drejt farmacisë 10,
ndërkohë dhe rruga Siri Kodra, rruga Perishit Petrela, me ngarkes duke ardhur nga kryzimi i Siri Kodës drejt nën Kaçavandin. Ndërkohë rruga Bardhyle çarkullueshme bashkë me kryzimin e rrugës 5 Maj, bulevardi Zhandark çarkullon lirshëm deri te kryzimi i rrugës Elbasanit, edhe bulevardet e tjera Andit, Gjergj Vishta, Zhandarku dhe Zogu Parte dëshmorët e kombit na bëjnë mundur që çarkullojmë pa shumë probleme. Ndërkohë dhe pak fjalë për Unazën e vogël Andit, çarkullon lirshëm Abdi Toptani, Suleman Pasha, Luiz Gurakuqi kur vjen nga pazari i ri drejt nën Kaçave, rruga e Dibrës nuk shfaq shumë probleme dhe pjesa Urani Pano deri Xheluli që e mbyllin itinerarin e Unazës vogël Andi, llogaritën deri në këtë moment 30.000 mjete në kryeqytet, afërsisht ne nuk mund ta japim numrin e saktë mjeteve sepse nuk mundet ta përcaktojmë dot, po i afrohemi një shifre diku te 30.000 mjete, çka e klasifikon të martën dhe të indën, pothuajse koordinohen bashkë pa probleme. Fatikisht edhe dita e sot në Andi më pëlqen tutoj të martave dhe të indëve sepse një shërbim në çdo destinacion nuk shkon më shumë se 7-8 minuta, çka është për shërbimet tona taksi është pozitive. Doj, Eldi, edhe diçka përveç kësaj lidhje që ne bëjmë e hëna me të mërkurin apo e martën me të indën që kështu rezulton, edhe ju e dini shumë mirë këtë. Çfarë javësh do presim deri në fund të gushtit? Pra këto dy javët e fundit në përgjithësi këtë situatë do të kemi apo do të ketë ndonjë luhatje dhe ndonjëherë mund të kemi pak më shumë trafik? Ani mund të them që zakonisht data 20 mund të na shoqërojë me trafik, data 20 gusht, pritet që edhe data 30 të ketë pak probleme sepse janë këto fundi i ditëve të pushimit. Prasaj shtatore Andi urojmë që të mbarojmë dhe punimet në rrugën e Durrësit, urojmë që të mbarojmë punimet në bulevardin Zogun e Parë, sepse këto janë shumë pjesë të rëndësishme, të pak në bulevardin Zogun e Parë, sepse ka të pak në mbi 3 muaj Andi punimet aty dhe duke që nuk mund të mbarojmë brënda shtatorit, dhe në rase shtatorit fillon vjeshta shirat, besoj që do jetë pak problem për Tiranën, sidomos dhe rrugë e Durrësit, është një arterie kryesore që lidhë qëndrën me Zogun e Zi, vazhdon të kenë punime, duan dhe pak punime dhe rruga Durrësit, dhe gjithë mjetet që kalojnë dhe mine peza, kanë trafik të rënduar. E qartë. Mire Lidhë, falenderoj, të falenderoj shumë për këtë komunikim, presim interes edhe lidhën e dytë, shpresëm të jetë paka shumë një dhe parametra. Ishim bra me Eldin nga Taxi Lux Albania, momentalisht kemi situatë goxha pozitive se për këtë qarkullimit të automjeteve, mund qarkullohet lirshëm në kryeqytet, madje edhe në ato segmentet kryesore, me ndonjë parashtim të vogël që kanë një situatë më të ngarkuar. Ndoshta deri në data 20, pra edhe 2-3 ditë mund të kemi një situatë pozitive me lëvizjet në kryeqytet. A duhet të hapen shkollat në shtator, nisur edhe nga kjo situatë. Vërtet vendimi do ta marrë task force-a për koronavirusin, se jemi në pandemi madje me shifra të larta, por le të themi prindrit fëmijët nxënësit kanë dëshirën e tyre, e kanë mendimin e tyre se çfarë duhet bëhet. Duhet hapen shkollat që të shkohet fizikisht apo duhet zhvillohet mësim online edhe me mënyra të tjera. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje, urdhëroni. Na jam mirë. Ule pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes edhe nga Naime, falenderoj për telefonatën nga Shkodra. Ju dëgjoj. Kjo puna shkus. Po. Mu hapa mos mu hap shkollat. Për mendimin tim, un kam punuar një 16 vjet në transport ushtrimit në shkollë. Po. Shkolla. Duhet mu hap. Mu hap, po mu hap ka mënyrë shumë të një mu hap. Në hap një ditë po, një ditë. Me fjalë ka një klasë që ka 26.000. Ata 26.000 mundet mi da gjysën e ditë, gjysën e ditë. Nësu sa ka bëllë. Po? E ka shumë në zona, në duke qenë për shamu ose në për zona, unë jam lerit të afrë Shkodrës, por ka mësusat që marrën rogën këtë, du më të mujtë e vitit. Po? Nuk kam dhamë zëzë mësusja, që janë në rogën, kur të dhe me nëjnë, por nuk ka zori, e hapë shkohen, fëmija shkone e mërë, unë kam 3.000 për veti, po? I vëllë në kam arush, po në natë, e nuk është nej në gjamo e hapë, gjysa klasë e bëjnë sëtë mësimin, gjysa klasë e bëjnë nesët. Nuk është e fështirë, rogën për qa morën, e shtë në ndje me një korëk, e o zgjë dhe me veti. Me nërë. Po? Por se këta që, nuk e di, më bënë me qesë me këta, la vazhdojnë, duhet se me kanë, nuk ka kanë i morën të stumit, që thot, rëna për me tregu, a nuk thot, rëna për me harru. Pra,
Në gjonë, me në gjonë kërën, sala, fatosi, në, a di sjanë bo, janë bo si me kene qërgjënë, zimi bo seme në sjanë bo. Po? Ata mi lënë, shkoj më këtë qatë i bo, sa ti bo si sënë. A ka nejtë ata ati, a kena vesin në shkoj me rujt ditën e pashaportave, mi marë një atë ditë që marën, a se vërtet a vesi juni. Që dalë me punojmë jo shtetit. Po? Ako bo halë, sa unë qikë një tonë s'kena që me bashkë normale, se kanë dalë o italianë me punua, edhe kërë kanë shku në Gjermani e kanë punu, dhe unë kam kena unë Greci, edhe në Itali. Kanë lëvizë, edhe se nuk ka se i kanë bëta na, njëzit i kanë bëta, edhe se nuk kanë shku shumë me pitë, nuk i ka, normalë që i ka një muzëti, për nuk jo ka piketu, menën. Okej, okay. Mirë zëtërit, falenderoj, të falenderoj telefonatën, shkurtimi që të shojmë dy komente në rjetet sociale, gëzimi moza shkruan, po në shtator, të qytetit dhe fosi popullin në karantin prap, thot se mbaroj plajji, edhe ju bëni sondaje për shkoll, thot nuk ka shkoll, thomaj gojtëse i komenton, po duen hapur shkollët, Bajram Stafa shkruan, po që na pyet neve, thot Mori Haman, është e sprovuar se këtu në Shqipëri flet dhe vendos i gjati edhe pik. Okej, okay, shumë pak rezultatin e sondajit, a duhet hapen shkollat në shtator, kjo është një dileme madhe, në 871 vot dhe rinkton vende, 62.6% thonë që po, të hapen shkollat edhe në zënë si shkojnë fizikisht në banka, 29.9% thonë që jo, edhe 76% thonë që të vjojim simi online. Në sondaj, votoni dirin, bromjë, dhe ti hapur në sondaj pik të dhe. Eldi në këto vende në përderen, Eldi të përshëndes edhe njerë, pak shkurtimisht, qëfar si duhet e kemi, ka apo jo ndo një ndryshim. Jemi pak në zonën e palatit me shigjeda, duket fakt krasuar me lidhjën e parë, ka më pak qarkullim, gjithsesi këtë na e vërteton Eldi. Eldi, jemi në komunikim, të dëgjojnë përmjet telefonit, qëfar së të kemi ka për në ndryshim, nuk kemi shumë minuta në dispozicion. Bandi, përshëndetje dhe njerë, unë jam duke lëvizur në rrugën Suleman Delvina, nga Sheshi Wilson, drejt urës Vasil Çando, situata është pozitive. Nga Sheshi Wilson, drejt urës Vasil Çando, situata është pozitive, jam pranë kryzimit, pranë stadiumit Dinamo dhe këtu situata është e kalueshme, zona më e madhe administrative në Tiranë, njësia 5 qarkullon në gjitha drejtimin nga Sheshi Wilson pa probleme. Po ashtu vazhdimi lidhjes parë andi pozitivitet në shëqëron aktualisht edhe lidhje e dytë në akset kryesore vazhdon rruga Kavajës e Lirë, kombinat palati me Shigjeda, zonë është bejishin, ismi stomame, tre dëshmorët në përcjellin pozitivitet dhe krau kundër drejt kombinatit, po ashtu me njëtin ritëm pa trafik. Ndërkohë rruga Elbasani qarkullon lirë shumë andi, 3 kilometra sa u zona e nëndkaqeve, për momentin nuk ka trafik që rrugullon lishëm, rrugë e dursit vetëm 2 dekzimet paracitin me probleme. Fundi autostradës dhe Teodor Keko që vjen gjithmon me rrëma trafiku drejt i sheshit Shqiponja. Ndërko, është përmisuar gjendja levizjes në nas, po? Nga 3 kryzime lidhjën e parandi, janë 2 kryzime më problematike, stacioni treni dhe Siri Kodra, pra është zvogluar edhe problematika në UNAS, për dhe isa kemi 2 kryzime me pak trafik, jo shumë problematike, besoj që edhe kjo pjesë UNAS zandi nga bënd mundur lidin e dytë të japim dhe të shfaqim gjithmonë pozitivitet në rrugë. Pra dite e marcot, është shumë kënaqësi të utosh kur ka lëvishmërit ure dandit, sepse jo vetëm destinacionet tona afrohen, por dhe përgjigjen dhe klientit është më efikase. Ndërko, rruga Bardhyl e qarkullushme, pjesa Unazës, Siprime, Bulevardet, Zogu Parë, Dëshmorët e Kombit, Bajram Curi, Zhandargu, për momentin andi në japin qarkullim normal, numër të vogël mjetës qarkullojnë në Bulevardet në kryqytet, ndërko dhe pjesa poshme Unazës, unë aktualisht pa afrohem drejt Muhammed Gjolesh, dhe këtu pozitivitet, lirëshmëri nga ura Vasil Çandos, kryqëzimi si vjetorit, rrethrotullimi Zoguzi, janë pa probleme. Dhe Unaza vogël e Tiranës, Lëviz Lirshëm, Abdi Doptani, Suleman Pasha, dhe pjesa tjetër që lidh pjesën e poshme të Unazës, semafori fillimit bulevardit Zogu Parë drejt fillimit rrugës Durrësit dhe aty andit Det Xheluli na pasqyron gjithëshmërinë dhe trafik normal. Pra llogaritën mund të jetë ulur diku edhe 5000 mjete në qarkullim andit, 25000 mjete sot, një mrekulli për të lëvizur në kryeqytet pa zhurmë, pa trafik dhe normalisht spostimi në shumë pjesë të zonave Tiranës na bën mundur të lëvizim lirshëm. Edhe për këtë na vjen mirë, Eldi, falenderoj shumë për komunikimin e të urojë një ditë të mbarë.
Lëvizet lirshëm në kryeqytet, edhe fjalën mrekulliq përdori Eldi, patjetër na vjen mirë sepse ndoshta më vonë me kalimin e muajve mund të kemi edhe ditët me shumë trafik, por çojmë këtë lëvizshëmëri gjatë kësaj periudhe. Kemë rritur në fund gjithapsirës programit Shtypi ditës dhe ju ndajmë këtu së bashkuri dhe kohemi në fleshin informativ të orës 9, vjoni programacion me Rezë Dielli, ju uroj shikim të këndshëm.